nuk pritej, Mevlani nervozohet me Arianin, mbylle këtë temë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dihet tashmë se Mevlani dhe Ariani për të raportit në studio si konkurent dhe opinionist janë edhe miq jashtë, duke u folur përsëri për vonesën e Mevlanit në takim me Rushen, të cilën Mevlani tregoi se i kishte treguar stafit. Ariani po i shpjegonte se pse shkojnë takimet keq kur niset vonë, dhe Mevlani u nervozua duke i thënë se ai është më keq dhe ta mbyll temën. Mevlani me Rushen ka dalë puntata më parë, por kjo pjesë vazhdon akoma të komentohet. Sigurisht që ato nuk kanë qenë debate të ashpra mes Mevlanit dhe Arianit, pasi ato gëzojnë një miqësi të mirë, por mund të themi që ka qenë paksa e revoltuar situata mes tyre.